ndëgjoni një dobi të madhe lidhe me sinqeritetin të ube shkallat i bënkajmi rahimullah. E se nësa njerës tojnë, Allah, unë e du mu pendu, kam që milion këtë punë, po fështirë, fështirë e kam. E qka këta që arsjetohen me vështirësi për të pendu, qka thot për ta i bënkajmi al-Gjauzi rahimullah. Ta i bënkajmi rahimullah, me të vërtet, gjenë vështirësi në lënjen e knacive dhe traditeve të përdishme, jetës përdishme që ka bu ma heret, gjenë vështirësi me elon, a njëri që i len jo për hirë të Allahot Azogjel. Si len për Zotë. Nga Zotë ibn Qayyim rahimullah, emma men tereke sadikan, amir për aje që i len sinqerisht për Allahot Azogjel levara. Dhe me vërtësit plot, thot aje nuk gjen as pak vështërsi, përvesën në fazën e parë. Në fillim, e ka një vështërsi, fillim. Dhe kjo, vështërsi Zotë ibn Qayyim rahimullah, është vetëm për shkak që të sprovohet se e ka përdime apo për rrem. Si të kalen këtë përrim, automatikisht Zotë ibn Qayyim rahimullah, kajt vështërsia shëndrohet në mbërsir. Kajt vështërsia shëndrohet në mbërsir. Thot, Ibn Sirini, rahimullah, se kam dëgjuar Shurejh el-Kadi. Shurejh edini ka qenë pjeditor të tapin dhe ka qenë kadi i njërë. Thot, Ibn Sirini, e kam dëgjuar Shurejhin duke thënë, dhe duke u betu në Allahën, duke thënë, vëllahi, betohem në Allahën e madhë, se nuk ndodhë që njeriu me lonë një punë për Allahën, e pastaj me ndi zbrastir pra që e kalon. Kur? Nga se Allahu damas do të tja kompenzan atë zbrastir që shkaktohet me nxjerrjen e asaj pune, me largimin prej saj, me diçka prej tij. Edhe dietarët kanë thonë, sikurse është hadith i njohur, kush e lën një punë për hir të Allahut, Allahu ja kompenzon më të mirë. Pastaj vërdhën Ibn Qayyim rahimullahu ta'ala thotë, dhe kompenzimi është lloj-lloj. Kompenzimi të lënë një punë për hir të Allahut xhallahu ala, na po të mu pendu. Ti e din që lëtëm pengesat për Ramazan, për shambullë. Dhe ki vështirë, pengesa e gjumit, pengesa e shoqënimit të tepërt, pengesa e të folur të tepërt, pengesa të ndryshme apëtë. Është pak vështirë me lënë. I Ibn Qayyim rahimullahut, ai që dhe e lënë për i të Allahut, atë vështirësi Allahu ja kompenzon. Thotë dhe kjo kompenzim është i lloj-llojshëm. Mirë po thotë, ajo më e mira që Allah ja kompenzon robit e tij është subhanallahu el jazao min jins el amal. Shpërblimi është në bazë të llojit të veprës çfarë kjo. Deri dhe një njeri shoqënin e tij ku e ka gjetë? Dikush e ka gjetë për shembull me këshir film. Dikush e ka gjetë me piduhan. Dikush e ka gjetë me net me shoqënin. Dikush e ka gjetë me dal. Apo dhe sa herë ka qenë këtë shoqëni, apo e ka thy monotoninë dhe vetmin. A thonë njerëz kështu? Me thy monotoninë, vetmi sporrihet vet. Dhe kjo thyrje kësaj vetmi i ka kushtuar me gjumë. Ta shti për e lenë këtë, burimin e shoqërisë, burimin e thyrje së monotonisë dhe vetmisë, ti për e lenë për Allah në gjellë e gjerali huapën. Thot Ibn Qayyim rahimullah, Allahu ta kompenzan me shoqërinë me ta. Allahu ta kompenzan me shoqërinë me ta. Ta mundësën që mos më knaqë kur, veç kur je vetë. Dhe dje, s'keni kur gjë matronë se kur je vetë. Dhe puna me fështir ka gjithë kërë e kënë vetë. Po, andaj, për me thuj këtë vetëmi, ke gjithë gjithë shka. Ose me nëj film, ose me nëj dalje, ose me nëj shoqëni, ose me nëj muhabet, këtë të musliman ndo. Me thuj monotonin, me nëjtë me vlasni pak njëri aftë. Ajë që pëndohet sinqerisht nga kjo humbje kuës, kështot. Atër pa dyshim se Allahu Gjallahu Ala, nëma ishtë faza e parë, thotë me Qayyim rahimullah, është shka, është pak e vështirë, veç me sprovu pak, pro, e ki për një me, e ki për hajgarat. Nga se si kur se thotë me Qayyim rahimullah një vend tjetër, shumica e njerëzve e lojnë të keqen nga se janë lodhë nga të kërkuarit e saj. Shumica e njerëzve, thotë me Qayyim, shumë kjo është rrezikshme, bojnë të ube nga se janë lodhë më për kësaj. Kja jetë më së përshkën kështë. Kja e ladhëshme kjo punë. Pe, ladhë, krytë për më dhamë, më shkën gjami unë aftë. Sa i ka elhamdullah aftër. Apo, i pra, kë njëri duhet, masë një mujë me vonë që elhamna që i arë, ta është dush për Allah me bo. A kuptut? Du në bëtë të ube tash për Allah. E dhe dje ke bëtë të ube se i lodhë. Me këta shokë së përshkanë mu. Kë shaj, kë akuza, së përrijet mu me këta. Më shkën dikun për gjoj kë e mara hatë aftër. Për këta sujet të ube e unë ka dërstim aftër. Se nuk është e kontrolu me ko pas kohë aftër. Nuk është e kontrolu me këqy se qysh përshkan, qka është? Andaj,
mendoj se sharti dhe kushti kryesor në tëvbe është që besimtari ko pas ko e ta kontrolën se a ka për Allah këtë këtim apo jatë. A ka për hitë Allah Gjellewala apo nuk e ka. Më meni kur robi e ka për hitë Allah Gjellewala, komplet, dhe e lem për hitë Allah Gjellewala, tëra që e ka bu me herët. Dhe të ndinë vetë në pikë ti vetëmi sahi. Në nëmal, të ke pon shpetone kër e jenë shpet. Në kese bërlogu që është një qështë. Përvej me lonë që atë kese një avë në qështë stëpisë. Apo, pëso bërlagështë. Bërlagështë. Edhe mas një me mërë dhe gjujën bërlagë. Apo, një avë, të kam susi, kam e sku që aty, ku më do këva një qprasë. Dhe pëse, ma mirë është kur është një qprasë, ta se me bërlagë. I po mësu njëri që ashtë të Bërlogu i duke se e kanë zoni farveni, ta që duke qprasë s'ka bërlag. E ke po? Ose në i orë në murë që është e prisht. E prisht nuk të rgonë orë, kur që? Mi po, të kam susit me këshu gjithë më në orën që atë jopë. Kur të jekësht, duke të murë i zbrasa. E po? E dhe normal është i fillim njëri kur të lenë diqka, e pësë është e keqe, qka do kuftë, gjenë zbrasirë për këtë punë. Mi po, nëse gjenë zbrasirën dhe bën sabër, për hirë të Allah Gjellewala, ja kompenzon Allah këtë zbrastir me ato që ka është dasht mush, ka gjë më herët, po ja ka panzon venin bërlogur. E kuptut? Ja kompenzon Allahu Gjellewala me diqka që ka është dasht për i matë me pasët i venin. Që shnuarit me Allah Gjellewala për në start e ko venin që aty në zemër. Mi, po e këna në zonë me bërlog. E këna për zonë. Me bërlogjën ndryshme. Ta është i ka njësë një era, mi arë era bërlogët. Apo? Edhe për e në qisën për i zemën për shkak këtë erës, jo për shkak se me këthy në vend ato që ka pas vendin që t'jaftë. E kuptut? Për këtë arsye, ajë që të nëzirë bërlogën për i zemre, për shkak se për i vjenera, kjo ka bo mirë, elhamdhe një hape ka bo. Mirë po, te u veti ka ende punët. Nëse nëzirë bërlogën për i zemrës, jo pëse ka njësë mi orera, për nështë edhe era parfumi vjenë. E nxirr për shkak se e din se ja kanë zonë venin diçkave që ka aty ko venin, që kjo është pendu sinqerisht tek Allahu xhela xhelalu. Allahu xhela wala thot: "Wa tubu ila Allahi tawbatan nasuha." Pendoni tek Allahu tawba nasuha. Çka është nasuha? Çka është gjë ndërrobe nasuha? Fjala sikur se e dinë nasiha. Ne kam thënë ka për gëzu fen në nasihat. Ne them nasihat këshill, i po nuk është nasiha këshill. Fjala nasiha në gjuhën arabe që sa interesant subhanallahu. Çfarë kuptime të fuqishme ka shariati? Fjala nasiha vëllazë në gjuhën arabe rrjedh për fjalën minsah. E minsah në gjuhën arabe, a dini ku i thonë? I thonë gjilpërës e cila çip. Do të thotë afta. Pendoni tek Allahu në tëubë që shka për derën e punës që keni pas i omblidh këtë tëubë. E ke pas një prokupim ka, një zemër ka, një sy ka, një kom këtu, e tash kepe vetëm i tëube që jetë aman tërë që shduhet. A kuptu tëube në suha?